Akademiku Recep Qosja ka qenë protagonist i ceremonisë së zhvilluar nga Universiteti Aleksandër Mujësiu Durrës. Senati akademik i këtij institucioni e ka vlerësuar me titullin doktor honoris causa me motivacionin për kontribut të shquar dhe shumë dimensional në zhvillimin e kulturës, arsimit të lartë dhe kërkimit shkencor në Kosovë dhe në mbar botën shqiptare. Si studiues i shquar i shkencave albanologjike, si themelues dhe drejtues i institucioneve, programeve të studimit dhe organeve shkencore, si studiues i letërsisë, në veçanti letërsisë së rilindjes kombëtare shqiptare, si historian i letërsisë e kritik letrar, si shkrimtar, publicist e polemist, si një zë original në trajtimin e problemeve të mëdha të kohës, bazuar vetëm në kriterin e së vërtetës, si veprimtar shoqëror e politik, si një ndër intelektualet më të shquar të kombit shqiptar, si shembulli më i mirë i akademikut, studiuesit, krijuesit dhe intelektualit, si nder i kombit. Nga Durrësi, gjatë fjalës së tij, intelektuali dhe aktivisti i shquar nuk i ka kursyer kritikat për drejtuesit e qeverive dhe politikës në Shqipëri e Kosovë, që kanë ndërtuar një rend oligarkik të korruptuar, që po shkatron klasën e mesme dhe po ndikon në kohezionin mbarkombëtar. Ndikues që dëmtojnë dukshën, kohezionin shoqëror dhe mbarkombëtar, janë rënja klasës së mesme. Është dëmtuar, ka rënë çdo kur klasa e mesme, që ka kudo rol shumë të madh. Rendi politik, oligarkik, shumë i korruptuar, në Kosovë dhe në Shqipëri. Ndarja gjithni e me shprehur, e shoqëri si pas klasat. Pra, gjithni e me shprehur, ndarja si pas klasave e brezave, e prijardje të ndryshme, prej nga vjetë, prej nga i. Dhe trajtimi gjithni e me pabarabart, i digniteteve të njerëzve. Nuk ka dyshim se ndikim veçanërisht cënues në kohezionin tonë shoqëror dhe mbarkombëtar, po sjell konflikti i gjatë, i pakuptueshëm, i pandalshëm, i çuditshëm, me asgjë i arsyetueshëm, i forcave politike në Shqipëri e gjithnjë më dukshëm edhe në Kosovë. Kur politika është konfliktuale dhe nuk ngjall shpresë, qytetarët ndjehen të pasigurt, ndërsa korrupsioni dhe nepotizmi sjellin dëshpërim, që i bën shqiptarët në të dy anët e kufirit të braktisin vendin, deklaroi akademiku i shquar. Është ditur se aty ku nuk durohen, në të vërtet, ku për ndërprerje konfliktohen, zihen, grinden, forcat politike me zvete, aty qytetarët ndihen të pasigurët, dhe kjo pasiguri e dopson lidhjen e tyre me zvete dhe lidhjen e tyre me vendin e tyre. Dhe natyrisht, i nxit të largohen prej vendit të vetë, si që po largohen. Është pa, dhe është dëshmuar, se në cënimin, mandin dopsimin e kohezionit shoqëror dhe mbarë komtar, ndikim të madhu shtrojnë, sidomos papunësia, veç mas papunësia e trive, mandej pa drejtësit e ndryshme, që mëse shumë t'ju bëhen të varfërve. Korrupsioni që pengon zhvillimin e marrëdhënieve demokratike dhe sjell shumë dëshpërim ndaj shtetit. Korrupsioni, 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 pra. Nepotizmi që favorizon të vetët, familjarë, miqtë, bashkëpunëtorët, bashkëpartijakët, sidomos në Kosovë, po jo, po edhe në Shqipëri, dhe diskriminon të tjerët, duke nënçmuar aftësi, prirjet, të drejta, meritat e tjerve. Mandej, zhvendosje, gjithnjë më të shpeshta, në mënyrë të veçantë, zhvendosje e të rinjve, dhe, po e theksoj triher, shpërfilje e krijimtarisë letrare, artistike, shkencore, dhe zëvendësimi i tyre, i krijimtarisë shpirtërore, letërsia, artet, shkenca, kinematografia, me televizionet dhe rrjetet sociale. Ndaj, nga qyteti bregdetar, Recep Qosja i bëri thirrje intelektualve të marrin në dorë fatin e vendit.